Zonja e zotërinj deputetë, Të nderuar qytetarë shqiptarë që na ndiqni, Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar nga viti 1991 deri në vitin 2025 9 rezoluta e 11 deklarata sa i përket gjithçka ka ndodhur në Kosovë nga ’91-shi e deri në 2025. Po shikoja me kuriozitet rezolutën e miratuar në vitin 1991, e miratuar me konsensus të plotë nga deputetët e asaj legjislature, një rezolutë shumë kuptimplote për momentin që ka jetuar Kosova. E kështu me radhë, vit pas viti, në vitet e vështira ’97, ’98, ’99, 2000 e më pas, Kuvendi i Shqipërisë i ka mbajtur të gjitha këto qëndrime. Të gjitha në kohën e duhur, për çështjen e duhur, për situatën që kërkonte dhe për mbështetjen që kërkonte Kosova. Jua kam bërë gati, jua kam bërë gati. Do të kërkoja që, përpara se të hedhim në votim këtë kërkesë tuajën të radhës, t'i lexoni. E nuk do të harxhoj asnjë sekondë nga koha e vyer e Kuvendit për këtë çështje, për të cilën jua kemi dhënë përgjigje shpesh, por po kaloj te diçka që është emergjente, që lidhet, që ndërlidhet pa dyshim edhe me çështjen për të cilën po flasim. Zonja e zotërinj, asgjë që vjen nga Sali Berisha e kur lidhet me Kosovën, nuk ka ardhur dhe nuk ka për të ardhur kurrë ndonjëherë për mirë. Vendimi juaj i Partisë Demokratike, i bërë publik dje, për të bojkotuar protestën e nesërme mbarëkombëtare në mbështetje të UÇK-së dhe komandantëve të saj, është thjesht konfirmimi i qëndrimeve dhe i veprimeve kundër interesit të Kosovës. Meqë thatë se nuk doni të jeni përkrah nesh, thatë që nuk doni të jeni përkrah Kryeministrit. Kryeministri nuk do të jetë nesër në protestë. Sigurisht, me kushtin që e bëri, me kushtin mos e politizojmë. Bëni nuk doni të vini me organizatat e veteranëve të luftës së UÇK-së, nuk doni të vini me ta, as me ne, bëni ju një tuajën nesër. Mos po bëni një në SHQUP ose një në një shesh tjetër. E me këtë rast, do ju vijnë më shumë, se kjo është një çështje që na bashkon, kjo është një çështje nga ato që ne e quajmë, populli shqiptar i quan një komb, një qëndrim. Dhe historia e ka treguar fare qartë. Rastësia mund të ndodhë një herë, dy herë, por jo gjithmonë. Qysh në mandatin e parë të atij, si president, i pari i vendit asokohe, me shumë veprime iu vu ndesh interesit të Kosovës. A ishte shkelja e embargos së OKB-së kundër furnizimit me naftë Millosheviçit në dëm të Kosovës, po apo jo? Si ka mundësi, si ka mundësi që në krye të kësaj shkelje të embargos ishte vetë shteti dhe vetë Partia Demokratike? Si ka mundësi që të gjithë dëshmitarët e atij takimi të famshëm Berisha-Millosheviç u përndoqën, u arrestuan dhe u vranë? Si ka mundësi që pas takimit Berisha-Millosheviç në Shqipëri do të vinte kasapi i Ballkanit, Arkan, për t'u takuar me shefin e shërbimit sekret të shtetit të asaj kohe, siç edhe e ka dëshmuar në një dëshmi publike komandanti dhe presidenti Thaçi, po apo jo? Si ka mundësi që prej vitit 1995, presidenti i Kosovës, i ndjeri Ibrahim Rugova, shmangi çdo komunikim e çdo takim me Sali Berishën deri ditën kur u nda nga jeta? Është e vërtetë apo jo? Si ka mundësi që gjatë qeverisjes tënde, Sali, u ndoqën, u përndoqën, u arrestuan drejtues të UÇK-së këtu në Tiranë dhe si ka mundësi që pati edhe akuza për vrasjen e njerëzve të UÇK-së në Shqipëri? Si ka mundësi që e mbylle Berishën e parë me një pushtet, me, me një Shqipëri të rrënuar, ndërsa Kosova kishte më shumë nevojë se kurrë në atë moment për Shqipërinë e fortë. Si ka mundësi që Kosova shkonte në Rambuje me përfaqësuesit e vet në pranverën e 99-ës, ndërsa shqiptarët e Kosovës ishin nisur të detyruar të largoheshin nga shtëpitë e tyre, ndërsa ti sulmoje Rambujen dhe Tiranën me zjarr dhe dhunë. Si ka mundësi që në 17 dhjetor të vitit 2010 ti prisje në godinën e kryeministrisë të besuarin e Vladimir Putinit, kryetarin e Komisionit të Jashtëm të Dumës Ruse, Konstantin Kosaçev. Ishte Kosaçevi, iniciuesi i mocionit për rezolutë, prej ku më pas u hartua dhe ai raport i turpshëm i rezolutës 1782 të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës për gjoja hetimin për trajtim çnjerëzor të personave dhe trafikim të paligjshëm të organeve njerëzore. E pra, ky proces kundër komandantëve na nisi si hetim për trafikimin e organeve dhe na përfundoi në mbajtjen peng të presidentit të Kosovës të paktën për 5 vjet deri tani. Si ka mundësi që vetëm 37 ditë pas takimit në zyrën e tij me këtë Kosaçevin e famshëm, u miratua në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Europës ajo rezolutë e turpshme, mbi bazën e të cilës filloi ky proces i turpshëm kundër komandantëve të UÇK-së. Si ka mundësi që 4 ditë, vetëm 4 ditë, përpara se të miratohej rezoluta në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Europës, ti dhe urdhër të vriteshin populli opozitar në sheshin dhe në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Vetëm 4 ditë, nuk është kurrë rastësi që 4 ditë përpara se të t'i bëhej dëmi më i madh i historisë së re të kombit shqiptar, ti vrisje popullin opozitar. Dhe si ka mundësi, si ka mundësi që gjithmonë, gjithmonë je përfshirë në sulme personale të ulëta kundër komandantit dhe presidentit Thaçi. Si ka mundësi që nuk e ke nxjerrë kurrë nga goja një fjalë për komandantët, të cilët mbahen prej 5 vitesh peng në burgun e Hagës. Kjo ishte kjo ishte një kronologji 30 vjeçare. E për t'ia vënë, e për t'ia vënë, për t'ia vënë qershinë mbi tortë, gjithë kjo kronologjie për habinë, për habinë time, për habinë e plot miqve të tjerë me të cilët, me të cilët isha në Leskovc para 3 ditësh, tifozët serbë kur donin të na shanin, na thirrnin Sali Berisha, Sali Berisha. Dhe ja kanë treguar, ja ka treguar një gazetar që ishte pranë meje, ja tregoi dhe e mori në telefon dhe i thotë, mo doktor, thotë, ça kanë këta tifozët serbë që thirrin emrin tat? E thërrasin se, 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 se Saliu është dhëndri i mirë i Serbisë, i ka shërbyer mirë Serbisë sa herë ka pasur mundësi. Kam dhe diçka tjetër për ta thënë jo për ju më, por në vijim të një diskutimi që kemi bërë në 27 nëntor. Prandaj, për procedurën që kam marrë fjalën, zoti kryetar i Kuvendit, për të mos për të mos i vazhduar të shkretët, të vazhdojnë t'i binden urdhrave të një personi i cili çështjen me Kosovën e ka personale, për shkak edhe të krushqisë që ka me Serbinë, propozoj që kjo kërkesë të votohet në fund pasi të njihen me 9 rezolutat dhe 11 deklaratat e 35 vite me radhë. Shpëtoni veten nga ai dhe shpëtoni shpirtin për hir të Shqipërisë dhe të atdhedashurisë. Faleminderit.